Zotë Andoni, çfarë ju the proteste sot me opozitës? A mund të jetë më kaq indiferente dhe neglizhente majoranca kur pak të demonstrim forcë numrash, po them? Problemi i majorancës është që nuk e konsideron, dhe ky është problemi i madh, dhe nuk është vetëm për majorancën, por është për gjithë vendin tonë. Sensin kur ke gjithë ata njerëz që përballen me drejtësinë dhe mos reagosh, është problem. Qofse ke protest dhe nuk reagon, ka problem. A mund tjetë indiferencë një lojtë dhe pas kësaj që pamë sot para kryeministrisë? Jo, kjo do shifet nga hapat që do bëj, që do ndërmari qeveria, të pak nga e lërë reflektime dhe tjera. Po me qëfar kuptohet, jo vetëm që zë ketë reflektim, por e gjitha do pritet nga opozita. Në mendimin tim, ndaj diçka tjetër, opozita sot e ka arritur qëllimin. Nuk jam atë që thotë Zoti Balliu për pjesën e pjesëmarrjes. Unë dhe një treta e tyre njerëzve të ishte, për mua ishte misioni përmbyllur. Atëherë cilin qëllim ka arritur opozita? Sepse shtat koriku ka pasur masivitet shumë të madhe. E dini cila ka qenë e bukur e shtat korikut? Që ka qenë një pjesë e madhe e shqiptarëve të cilët nuk jetonin këtu në vend. Dhe kjo ishte gjë e bukur. Dhe Zoti Balliu duhet ta di më mirë se unë këtë. Ndërsa ka pas protesta ndaj Zotit Nano, dhe të paktën nga përvoja Lenci dhe Samiu e din shumë mirë, ka qenë shumë më të mëdha nga pjesa e opozitës. Më përmbajtësore, më strukturore. Po ka një problem për sa i përket protestës në vetvete. Është e njëjta koreografi. Dhe njerëzit ka nevojë që kjo majorancë që po e merr goditjen kryesore nga spaku dhe dyta nga shqiptarët, refuzimi shqiptarëve duket në shumë qëndrime, nga ironia, nga rrjetet sociale dhe nga jetesa. Jetesa është ajo që ta tregon. Opozita realisht nuk nxjerr tamam objektivin afat shkurtër, objektivin afat mesëm dhe objektivin afat gjatë. Do të ishte më koncize, por do të kemi shansin të diskutojmë gjatë programit. Cili ishte objektivi sipas jush i realizuar për te numrave për cilat ne flasim? Unë besoj grumbullimi njerëzve dhe mbi të gjitha shikimi njerëzve të Partisë Demokratike, pjesën e ri themelimit, si të përbashkët. Pra përgjigjja kundrejt ftesës. Kjo është sfida më e madhe tani për tani, por mendoj që ka hapa akoma shumë të mëdha. Sepse akoma nuk është ndarë pjesa strukturore e grupit rithemelimit. Tashmë është gjithë kjo sinergjia e bazës që e mban lartë Partinë Demokratike. Dhe bashkojmë atë që Partia Demokratike në këtë moment duhet nxjerrë figurë alternative. Sepse po bëhet një problem shqetësues në demokracinë shqiptare që janë vetëm tre emra. Duke e shmangur pak Zotin Meta, Fatos Nano, Sali Berisha e Dirama. Shqipëria ka shumë njerëz tjerë. Dhe po nuk e bëre këtë në këtë moment, kur artikulon për demokraci, kur artikulon për kanonet lartë. Dhe kur nevoja është e madhe. Kur nevoja është e madhe, atëherë nuk mund të shkosh para. Dhe diçka të fundit, është specifike për opozitat që gjithmonë e nxin jetën e vendit. Por aman, kur vi në pushtet, te bëri Rama. Po kur vjen në pushtet, pasaj bëri shumë mirë atë bilancin e 100 ditëve, 200 ditëve, pasaj Zoti Rama u harrua krejtësisht. Dhe të njëjtën gjë. Ndërtimi realiteteve paralele. Ndërtimi realiteteve paralele. Dhe ky është një problem shumë i madh për. Po kjo analizë do duhet bërë nëse kjo opozitë do të vijë në pushtet. Por nevoja do të sjellë. Qoftë në këtë mandat. Rregullin e pashkruar nuk e ka demonstruar ta japi praktika. Pra nevoja nuk i solli dhe Rama recikloi tre mandate gati për të katërt. Por në këtë rast opozita ka dy ndihmësa shumë të mëdhenj. Që janë? Ka bilancin ekonomik, ka dhe spakun. Për fatin e keq spakun e anatemon, për fatin e dytë keq tjetër, nuk luan mirë me shifrat ekonomike. Pa do duhet ta kapitalizonte dhe betejën e spakut. Edhe këtu më fal nëse do ma lejoni edhe këtë. Programi i Partisë Demokratike nga ana ekonomike i asistuar dhe nga kasi, ka qenë nga programet më të mira. Po ishin njerëzit e Partisë Demokratike që nuk dinin ta shpjegonin pjesë e madhe. Sepse nuk dinin ta shpjegonin apo nuk dëgjoheshin, sepse kjo është një diskutim më vete që ndoshta do donte edhe debat më vete. Nuk dinin ta shpjegonin. Sepse ishte shumë përmbajtësor, shumë strukturor.